Mendje e zemër. Të mendoj, të marë, të hedhë. Të harroj, jos mund të zgjedhë. Vjen e shkon në përmendime, mbete ëndër, ca kujtime. Pa kujtime mi lepengë, edhe unë pengu pengu të ndë. Peng të mbaj në zemrën time, e gjithë kjo për ca kujtime. Plaç moj zemër se më plase, pse si bëndo dy hesape. Ma kthen zemra nervozuar, plaç ti moj e uruar, ti që nga të rënë dynjan, logarit dhe çfar than, çfar than e çfar do thon, vetëm zërin tim zdëgjon. Ah, si kur të më besoje, së sh nevojat më kuptoje, bashk do rronin me në pache, mos u bëj i budalache. Unë e di që i e zgjuar, por një gjithë se ke kuptuar, kur diçka e bën me zëmër, lumturia s'ka tjetër emër.